Këngëtari Alban Markaj, apo siç njihet ndryshe me emrin e tij artistik Albos, së fundmi ka publikuar projektin e tij më të ri Katile, i cili për afro 2 ditë ka grumbulluar plot 215.000 shikime në platformën YouTube. Padyshim që përveç klikueshmërisë që njerëzit ja kanë dhuruar, ata dashurinë për projektin e fundit ja kanë shprehur edhe përmes komenteve, e që disa prej tyre padyshim që do t'i lexojmë. Ky projekt ka me qenë hit në sezonin veror, mbane mend mirë këtë punë, bravo Albos, suksese. Zë melodik që freskon verën 2025, super këngë, mesazh i bukur për reflektim dhe pajtim mbi të gjitha artistë. Super Albos, yll polar i argëtimit dhe shpërfaqës i karakterit dhe vlerave që zgjojnë mallëngjim për të bukurën që nuk ka lënë kurrë. Për disa arsye duke dëgjuar këtë këngë më kujtua ëndra ime e vjetër për të fluturuar në hapësirë. Shpresoj që kjo do të ndodhë një ditë. Bravo Albos, t'lumt, edhe një me Eglin, super hit e kishe bo me Eglin. Ma në fund dul një hit për këtë sezon, bravo. Bravo, çdo javë ka një qësi muzike i shkon mirë. E ke një zë shumë të bukur dhe tekstet, por edhe këndon bukur, vetë suksese Leçkaman. Mbështetja e Albosit padyshim që është e kahmëtshme nga fansat e tij, kjo qartë azi mund të vret edhe përmes projekteve të tij të mëhershme dhe jo vetëm. Përveç se këngëtar, kujtojmë që Albosi është edhe një producent, duke i bërë hit edhe shumë këngë të këngëtarëve tjerë, përfshirë këtu edhe ish-banorin e Big Brother VIP Kosova dhe fituesin e Big Brother VIP Albania Gjestin. E po ashtu kujtojmë që Albosi karrierën e tij si producent e nisi në vitin 2009, ndërsa si këngëtar debutimin e parë e pati në vitin 2014 në festivalin Chelsea Muzikor 8 me këngën Dy Dashuri. Ai vet ishte autori muzikës, tekstit e orkestrimit, ku edhe e fitoi çmimin Best Ballad. Pas kësaj këngë, ai ka publikuar edhe këngë tjera, por pa videoklip, dhe u fokusua më shumë si producent në studion e tij diskografike në Prishtinë. Në vitin 2019 filloi të bashkëpunojë me këngëtarin Blero dhe ka qenë dhe producent i tij për një kohë dhe i shumë talenteve të tjerë.